Ditën e sotme, Komuna e Novoselës ka shpërndar një sër certifikatash mirënjohje për disa personalitete të shquara, të cilët kanë kontribuar në fusha të ndryshme për vendin. Nga Komuna e Novoselës ka qenë pikërisht sekretari i prefekturës së Vlorës Kasëm Cenaj, i cili ka ndëruar me titullin personalitet i shquar i qarkut të Vlorës për kontributin që ka dhënë në fushën e arsimit, rektori në Universitetit të Vlorës Albert Qari. Titullin deri në këtë komunë është dhënë edhe Arben Malas, nga kryetari i komunës Kanan Shakaj. Titulli qytetar nderi është dhënë edhe për një sër figura të tjera, si për kryetarin e komunës Kanan Shakaj, dhënë nga sekretari i prefekturës Kasëm Cenaj, për poetin dhe publicistin Pullum Velo, dhe të tjerë të cilët kanë kontribuar në fusha të ndryshme për zhvillimin e vendit tonë. Republika e Shqipërisë, Shqipëri i Qarkut të Zorë. Vendim të Shqipëri i Qarkut të Zorë nr. 26, fraksion 2, staf 22/11/2012, me rastin e 100 vjetorit të shpallës së pavarësisë i jepet titulli. Personalitet i shquar i qarkut Vlorë, Zotit Albert Qari, me motivacion. Me motivacion, për kontribut të shquar në zhvillimin e arsimit të lartë dhe drejtimin e Universitetit Ismail Qemani. Kryetari i Këshillit të qarkut Vlorë, Anesti Dimojani. Më lejoni të nderuar kolegët e mi, të përgëzoj në emrin tuaj, sepse ju keni qenë mbështetja ime për të arritur sot në këtë ditë, ku vlerësimi që më është bërë nga Këshilli i Qarkut Vlorë do të jetë motivimi më i madh për të shërbyer Universitetin Ismail Qemali të Vlorës dhe gjithë zonës së mysëqesë dhe qytetit të Vlorës. Së pari dëshiroj të falenderoj të gjithëve nga zemra. Do është prej falenderimet e mia dhe familjes time për këtë vlerësim që më ka bërë Këshilli i Qarkut të Vlorës me propozimin e komunës Novoselë. Në kam kënaqësi që këtë vlerësim që ju dhe Qarku i Vlorës i ka bërë Vasilaqi, ka japë të dëshmi, jo thjesht një proces burokratik, po si një mënyrë e veçantë edhe nga gjithë kontributet që ka pasur edhe në bashkëpunimin që unë si deputet kam pasur në këtë zonë. Dhe besoj që rruga më e mirë që do të ndiqni dhe po ndiqni si komunë dhe si qarkë, është të identifikoni, të jepni një njohje që të inspironi pozitivisht sa më shumë njerëz. Është rruga më e mirë që edhe zona prezantohet më mirë dhe zona zhvillohet më shumë. Urime dhe qarkë. Republika e Shqipërisë, Këshilli i Qarkut të Vlorë. Në vendim të Këshillit të Qarkut të Vlorë nr. 26, fraksion 1, datë 22/11/2012, me rastin e 100 vjetorit të shpallës së pavarësisë, i jepet titulli nderi i Qarkut të Vlorë, Zotit Kanan Shakaj. Me motivacionin, për kontribut të shuar në drejtimin e pushtetit vendor në rrethin e Vlorës. Kryetari i Këshillit të Qarkut, Anes Dimojani. Në këtë ceremoni, kanë qenë të pranishëm Arben Malaj, kryetari i komunës së Novoselës Kanan Shakaj, Shkëlqim Selami, Kasëm Cenaj, mësues dhe familjar të këtyre. Ceremonia u mbajt në sallën e Pallatit të Kulturës në komunën e Novoselës.